Stërvitja vjon me intensitet në Parkun Olimpik, aty ku kombëtarja shqiptare e mundjes vjon përgatitjet në prag të eventit madhor, Lojrat Olimpike të Parisit, ku qezin do të përfaqësohen me tre sportist, konkretisht Zelim Kana Bakarov, më herët i shpallur kampion bote, Islam Dudajev, kampion Europe, si dhe Çermen Valjev, më herët kampion bote për 23 vjeçarët. Me sportistëve në tapet i pranishëm ishte edhe vet presidenti i Federatës Shqiptare të Mundjes, Sahit Prizreni, i cili kthehet në kohën kur vet ngrinte lart flamurin ku qezi. Faza jonë në Shqipëri ka filluar që para një jave, ku si që ishim edhe vetë djemët janë totalisht motivuar, të karikuar, djemët tanë fillem e datë 8, 9 dhe 10, që tani kanë filluar ethet e Olimpiadës. Shpresoj që atë që se kam arritur vetë djemët ta bëjnë mësë mirë i kësa rave. Fitimi i medaljeve është synimi kryesor. Djemët nuk janë thjesht knashu që përmarin pjesë dhe po përfaqësojnë Shqipërinë, por në vërtetë ato shkojnë për ëndrrën e tyre dhe i është bërë e ditur që kjo nuk është vetëm ëndra e tyre, tashmë po është edhe ëndra jonë, ëndra e gjithë shqiptarëve. Të motivuar janë edhe dy mundësit e naturalizuar, Zelim Kana Bakarov dhe Islam Dudajev. Ndihem shumë mirë, jemi në fazën finale të përgatitjeve dhe ëndra apo synimi im në Lojrat Olimpike është medalja e arit. Besoj që këtë ëndër do ta bëj realitet. Lojrat olimpike do të jenë të parat dhe me shumë mundësi të fundit për mua. Nuk ka shumë emocione, për mua janë si garat e zakonshme. Nëse jam i destinuar, dua të marr medaljen e arit. Përgatitjet janë në ritëm të plot, po përgatitemi në Tiranë. Dua të falenderoj presidentin Said Prizreni, trajnerin Leona Çakmashi dhe kreun e Tiranës Erion Veliaj për mbështetjen. Lojrat olimpike nisin më 26 korrik dhe përfundojnë më 11 gusht, ndërsa Shqipëria do të përfaqësohet me 8 sportistë.